Professor Dhuri përpara të dilja këtu më pyeti Ardi Ogerta që ti je nga Berati. Në fakt nuk e di Ardi Ogerta, por e vërteta është që familja ime nga Imat rrjedh nga Berati dhe e sjell këtu në vëmendje këtë sepse stërjyshi im Kristaj Rama i parë ishte një patriot i angazhuar me lëvizjen për pavarësinë, po mbi të gjitha një njeri me ardhura mesatare, por shumë i përkushtuar për të financuar së bashku me plot patriot tjerë shkollat shqipe. Ngritjen e shkollave shqipe në një kohë kur shqipja ishte një gjuhë e kërcënuar në aspektin e të shkruarit dhe në atë kohë kur një njeri i madh, një patriot i madh, njeriu emrin e cilit mban shkolla këtu mbriti në Berat në 1897. Dhe ajo që ka bëri ishte të mëson të fshehur djemve sa në një lagje në një lagje tjetër të lexonin dhe të shkruanin gjuhën shqipe. Dhe në këtë aspekt shkolla ka, si thuash, përmes emrit që mban të Babdut Karburarës edhe një simbol, një simbol të mishruar në një amanet, amaneti për gjuhën shqipe. Për gjuhën shqipe e cila sot kërcënohet nga një armiqësi tjetër shumë e madhe, që është armiqësia e atyre komunikimeve të shpejta me shkurtime të pafundme dhe braktisja gjithmonë më shumë e kulturës së të lexuarit, të librit dhe të shkruarit me dorë. Këto janë sfida që nuk janë vetëm tona, janë sfida të gjithëve, por edhe për këtë sfidë ne përpiqemi të bëjmë më shumë dhe ministrja përmendi që i kushtojmë një vëmendje të veçantë, jo vetëm rritjes së kapaciteteve dhe të aftësive të mësimdhënies në aspektin e teknologjive dhe të digitalizimit që hyn tek gjuha e re, por dhe në aspektin e gjuhës shqipe. Për të pasur një rrjet mbrojtës për gjuhën shqipe.